Performanca e grupit austriaku Simante në çeli edicionin e 5 të festivalit multikulturor në Berat. Më pas tingujt e muzikës u kthyen në tavanin kombëtar duke inskenuar një dasmë sipas traditës shqiptare. Nusja në pragun e muzeut etnografik me ritualin e përcjelljes në ansambli Beratit. Deri në pajtone shoqëruan sazet e përmetit, ndërsa dasmën e improvizuar e mbyllën në sheshin Teodor Muzaka me pleqt e krujës. Tradita, kultura dhe arti shkrihen në një organizim të vetëm në sloganin Unë jam trashëgimi. Festivali celebroi dhe nisjen e presidencës austriake të BE-s dhe u përshëndet nga ambasadori Johan Sattler, si dhe Ministria e Kulturës. Festivali multikulturor organizohet për të 5-ën herë në qytetin e Beratit dhe ai do të zgjasë 3 ditë.